Një dit pasi ministri i brendshëm u shprej gatshëm për të hetuar rastet e keq trajtimit të pjestarve të grupit të Kumanovës, Ministria e brendshme nuk jep të dhëna nëse brenda këti institucioni tashmë ka filluar hetimi për këto raste. Mësohet se Prokuroria Publike prej para 6 muajsh ka nisur një hetim për 6 persona të keq trajtuar, prej të cileve ka marrë dëshmi për dhunën e ushtruar. Avokati Nasser Raufi kërkon që urgjentisht të merren masa ndaj policave që kanë maltretuar pjestarët e grupit të Kumanovës, në të kundërtën thonë se praktika e tillë nuk do të ndërpritet. Po të mos dënohen persona që kanë bërë këtë keq trajtim, nuk do të jetë efekt dhe maltretimi do të vazhdoj. Është e domosdoshme që përgjegjësinë konkrete personat që kanë keq trajtuar që të ndërpritet ky keq trajtim, tha avokati Nasser Raufi. Zyra avokatit të popullit gjatë nuk është prononcuar se deri ku janë proceduar kundër pjestarve të njësisë speciale që kanë keq trajtuar të akuzuarit në rastin lagje e trimave. Ndërkohë zyra Komitetit të Helsinkit në Shkup thotë se rastet e torturimit të akuzuarve në Maqedoni po shtohen dhe për të njëjtat nuk po merret asgjë nga ana institucioneve.